Një politikan evropian që është edhe pak ditë si emisari i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak është shprehur i bindur se do të ketë marrëveshje mes Kosovës dhe Serbisë për çështjen e dinarit. Lajçak konfirmoi se do të jetë një koçeri i takimit në fund të kësaj jave mes ndërmjetësuesve nga Kosova dhe Serbia. Ai në Facebook ka njoftuar se do të jetë një koçeri kryenegociatorëve të Kosovës dhe Serbisë Besnik Bislimi dhe Petar Petković që zhvillojnë takimin gjatë ditës së nesërme. Për bisedimet për synimin e gjetjes së një zgjidhje për të gjithë ata që janë prekur nga rregulloria e Bankës Qendrore të Kosovës. Sipas tij, marrëveshja do të arrihet, por kjo lyps fleksibilitet dhe kompromis ka të dy palët. Qeveria e Kosovës vetëse ka bërë një lloj kompromisi dhe ka vendosur